O, qa ere është për burre. Ju përshëndes gjithëve, ndodhem në Halil të Fushë-Krujës, aty ku po konsumohet një nga katastrofat mjedisore. Faktikisht e kam denoncuar që para pak ditësh ky mal me plera është i mbuluar totalisht nga flakët tani. Mund të shikoni nëpërmjet këtyre pamjeve që janë drejt për drejta, është ora 3:30 e natës dhe kam ardhur këtu dhe flakët vazhdojnë të përpinë të gjithë malin me plera, janë mbetje organike, mbetje tjera, ka shpërthime her pas here, sepse nuk dihet se çfarë janë hedhur. Asnjë gjë nuk funksionon, nuk kemi asnjë lloj mase që është ndërmarrë. Shikojmë malet me plera. Jemi në Fushë-Krujë, tek Kodër Dollakja ose ndryshe Fshati Halil. Këtu janë depot e ujit shumë afër, siç e shikoni, që furnizojnë qytetin. Është mëshirë të fatit dhe i lutemi Zotit që të bijë shi që të fikë flakët e zjarrit. Kjo është situata live. E kam marrë denoncime pa fund të qytetarëve të Fushë-Krujës, të fshatit Halil, Kameras, të lagjeve rreth e qark Albanopolisit. Pra nga këtu ku kemi marrë emrin Albania, djegim plerat, është katastrofë mjedisore ku shteti duhet vendosë dorë. Kam marrë denoncime, pra siç ju thash, nga banorët dhe këtu nuk ka askush që të vendosë dorë pikërisht për këtë situatë. Jam lidhë me policinë e shtetit, më thanë që kanë ardhur zjarrfikëset, shoh një makinë zjarrfikëse atje, por nuk po vepron, nuk e di. Nuk duhet merrem fare, ata janë heroj, por duhet ju them që kjo është situata aktuale. Nuk dihet sepse e kush e ka vendosur zjarrin. Me zonë marr frymë tani, jo, nuk mundet. Po pse s'fiken flakët, mër vëlla, pse s'keni ndërhyrë? Po ça me bo? Do të vinë fadromat mëngjes herët me mbulu me dhe. Do vinë fadromat mëngjes? Po. Po si do zgjidhet kjo situatë? Me lujt me fadromë, me mbulu me dhe. Po ça menohet që pse ka ra zjarri? S'përcaktohet, a? Po, a është ndërhy me zjarrfikëse këtu? Po, dhe të shte kanë qenë katër zjarrfikëse, këtu e kena instaluar. Po tani pse s'vazhdo zjarrfikëse, pse s'ka ardhur zjarrfikëse tjera? Që me po? Po me vazhdu me shujt flakët, më rëdu. Shuhet flaka. Pse? Ora, ju jeni profesionistë, e dini më mirë, po thjesht Ky lloj zjarri me këta përmasa nuk shuhet flaka. Po, qa ere është për burre. Është shumë keq, më burrë.